në Shqipëri, kryq dhe ngjallje. Me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës. Realiteti do të përgënjeshtroj edhe njëherë sajesat paranojake. Intervist dhe në gazetës Dita Informacion, Tiran, botuar edhe në gazetën Gjallja, maj 1994. Gazeta. Në shtypin shqiptar, janë shkruar artikuj të gjatë dhe të shumët për ju, por nga sa di unë, ende nuk ka shkruar njeri për kohën tuaj të lirë. Kush është Anastas Janullatos si njeri dhe si jo zyrtar? Çfar bën ai në kohën e lirë? Përgjigje. Thjesht, nuk mbetet fare kohë e lirë. Të gjitha orët mbushen me përpjekjet e rimëkëmbjes nga gërmadhat të Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë. Nuk ka dallim ndërmjet Anastasit zyrtar e jo zyrtar. Përpiqem të jem spontan dhe i thjesht. Për çlodhje, rrugdalja është pak shëtitje, bisedë lirë me bashkëpunëtorët e mi, studim, muzikë. Pyetje. Cilat janë librat dhe muzika e preferuar hobi juaj? A pasurohet jua shqipe e juaj? Përgjigje. Dhjata e re dhe libri i psalmeve, të cilave u drejtojmë për i freskim, ngushëllim dhe mbështetje. Gjithashtu edhe librat e fushësime shkencore, historisë besimeve fetare që e kam lënë mjaft pas dore, që atëre kur mora përsipër këtë përpjekjet vështirë të riorganizimit të Kishës Ortodokse në Shqipëri. Pak letërsi. Nga muzika, muzikë kishtare, popullore dhe klasike, me parapëlqim, kompozime në piano dhe flaut. Përsa i takon njohje së gjuhës shqipe, sigurisht që shtohet. Më vjen keq që nuk më mbetet kohë për studim sistematik të saj me mësues. E mësoj gjuhën kryesisht si një fëmijë që e dëgjon këtë brenda familjes së tij dhe brenda kultit të Kishës Ortodokse, që bëhet në një gjuhë shqipe të bukur poetike. Dita Informacion. Në këto 2-3 vjet, cilat janë sukseset që ka arritur Kisha Ortodokse e Shqipërisë? A kemi një kler të përgatitur dhe a është ai i mjaftueshëm? Sa kisha janë ndërtuar dhe sa u rindërtuan? Përgjigje. Kisha Ortodokse Autokefale e Shqipërisë u organizua në të gjithë vendin, u mbajtën 2 asamble kleriko-laike, u zgjodhën këshilli përgjithshëm kishtar, këshillat e mitropolive dhe epitropit kishtare të enorive në qytete dhe në fshatra. Të gjitha me qytetar shqiptar, janë ndërtuar nga themelet 15 kisha, janë riparuar 35 dhe 60 të tjera janë në fazën e riparimit ose të rindërtimit. Është rikonstruktuar godina e peshkopatës së Beratit, u ble dhe po rikonstruktohet ndërtesa për krye episkopatën e Tiranës dhe mitropolinë e Gjirokastrës, që nga shkurti i vitit 1992 funksionon shkolla teologjike hieratike me rreth 100 seminarist dhe janë hirotonisur 29 priftri dhe 23 djak. Nga brezi vjetër jetojnë vetëm 11. Kisha nxjerr gazetën mujore Ngjallja, ka siguruar shtypshkrojnë e saj si dhe një punishte qirinjsh. Përpiqet për të rifituar pasuritë kishtare, të cilat vazhdojnë që të jenë të bllokuara. Ka organizuar diakoninë, shërbimin e dashurisë që shpreh interesimin social të Kishës Ortodokse dhe deri tani ka shpërndar tonelata me ushqime, me barna, veshmbathje për nevojtarët, pavarësisht nga besimi tyre fetar. Zhvillohet gjithnjë më shumë vepra liturgjike ortodokse dhe ajo e katekizmit. Dhe së fundi, Kisha Ortodokse Autokefale e Shqipërisë merr pjesë aktive në veprimtaritë pan-ortodokse e barabart ndaj kishave të tjera autokefale dhe është bërë antare e konferencës e kishave evropiane dhe e këshillit botëror të kishave.
Aš tringjallur fuqishëm besimi ortodox. Përgjigje. Shumë kisha në përfshatra janë ndërtuar me iniciativat e vet banorve ortodox dhe me ndihmë në djemve të tyre në mërgim. Kanë ardhur gjithashtu donacionet të ndryshme, bamirëse miq nga Greqia, nga vendet të tjera evropiane dhe nga Amerika, si dhe një mbështetje nga këshilli botror i kishave. Në thelb, kisha ortodokse autokefale e Shqipëris është riorganizuar përgjithsisht dhe ka zënë vendin e saj në jetën e Shqipërisë sotme e të ortodoksisë. Dhe gjithnjë e më shumë, njihet roli i saj i rëndësishëm në rrugën e rimëkëmbjes së vendit. Pyetje. Cili është mendimi juaj për ortodoksinë shqiptare? Në çfarë aspekte ajo ndryshon nga vëllezërit religjioz në Ballkan? Përgjigje. Kisha jonë në raport me kishat ortodokse fqinje paraqet tri veçanti karakteristike. E para, ajo ishte e shkatruar plotësisht nga goditjet e pamëshirshme të persekutimit ateist. Dhe pikrisht për këtë, ajo nuk ishte episkop shqiptar apo kandidat për këtë post që të merrnin përsipër këtë punë të vështirë e tepër komplekse të rimëkëmbjes së kishës. E dyta, ajo përfshin në gjirin e saj dhe bashkon të gjithë qytetarët ortodoks të shtetit të sotëm shqiptar, pavarësisht nga origjina e tyre, shqiptar, arumun, grek, slav. E treta, zhvillohet në shumë lojshmëri fetare, pa përbërë shumis, asë edhe ndonjë pakis të parëndësishme, duke besuar e duke luftuar për bashkëekzistencën paqësore të komuniteteve fetare. Intervistusi. Cila është, sipas mendimit tuaj, arsyeja që disa njerëz në Shqipëri duan ta konsiderojnë dhe ta bëjnë të përkohshëm qëndrimin tuaj këtu? Përgjigje. Të gjithë jemi të përkohshëm, kudo që ndodhemi dhe në vetë jetën. Për fat të keq, disa nuk mund ta kuptojnë e ta besojnë se ka njerëz, madje udhëheqës fetar, që kufizojnë vetëm në detyrat e tyre fetare. Dhe mjerisht duan të shohin të tjera motive e të tjera qëllime, madje edhe në gjërat më të shenjta. E kam sqaruar në mënyrë të përsëritur. Pranova ta marrë përsipër këtë përgjegjësi të madhe e të vështirë të rimëkëmbjes nga gërmadhat të kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë, kur u sigurova se këtë donte shumica e popullit ortodoks të Shqipërisë, patriarkana ekumenike si mbajtëse e fronit të parë ndër kishat ortodokse dhe se ajo ja dha zyrtarisht autokefalin kishës së Shqipërisë, që kishte një përgjegjësi të veçantë për rimëkëmbjen e kësaj kishe ortodokse të shkatruar dhe së fundi e pranoi presidenti i vendit. E pas gjithë këtyre, pasoi njohja ime si kryepiskop i Tiranës dhe nga të gjitha kishat ortodokse autokefale të botës, por gjithashtu edhe nga kishat e mëdha perëndimore dhe nga organizmat kishtare ndërkombëtare. Zgjedhja e një kryepiskopi nuk u ngjan zgjedhjeve politike, ajo mbështetet në parimet të tjera dhe në një pranim kishtar botror. Pyetje. Në një intervistë tuajën të mëparshme, keni thënë se janë një lloj lojrash politike ose konjunktura politike që duhet të përpiqesh të përballosh për të vendosur të ardhmen tënde si kreu i kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë. Cilat janë këto lojra dhe konjunktura? Përgjigje. Gjithë ata që nuk besojnë në autonominë e jetës fetare dhe identifikojnë gjithmonë politikën dhe fen, janë të paaftë që të shohin sinqeritetin e atyre që punojnë me motiv themelor të tyre dashurinë ndaj Perëndisë dhe ndaj popullit. E as që besojnë se ekzistojnë njerëz të tillë. Por shembulli i Nën Terezës dhe i shumë të tjerëve, të njohur dhe të panjohur, ka vërtetuar se njerëz të tillë ka edhe sot. I takoj brezit të atyre njerëzve që kur ishin ende fëmijë jetuan të merret e luftës së dytë botërore dhe kishin vendosur që kur të rriteshin jetën do t'ja kushtonin paqes dhe dashuris duke pasuar Krishtin. Të gjithë ata që janë mësuar që çdo gjë ta gjykojnë vetëm në bazë të kritereve politike, sigurisht që nuk e kuptojnë këtë të vërtet dhe as që janë të predispozuar për ta pranuar. Ata urvaten që edhe shërbimin ton ta inkuadrojnë brenda një interpretimi dashakeq politik. Gazeta. A e shikoni veten tuaj si të përhershëm këtu? Përgjigje. Tashmë jam i madh në moshë. Jam lindur më 4 nëntor të vitit 1929. E nuk e di për sa kohë akoma do të kem shëndet e rezistencë. Përpjekjet e mia,
synojnë që të formohen sa më parë që tjetë mundur kuadro të aftë ortodoks vendas, të cilët do t'jenë në gjendje për të vazhduar këtë vepër të shumanshme të rimëkëmbjes së kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë dhe për të marrë përsipër përgjegjësi drejtuese në bazë të traditës ortodokse. E përsëris, vizioni, lutja dhe lufta ime është që të krijohet një kishë ortodokse autokefale e Shqipërisë e mirëfillt dhe e gjallë, me kohezion të thellë dhe kontribut gjerë shoqëror. Dhe në këtë drejtim, kemi ende një rrugë të gjatë e të përpjetë. Përpiqem që t'i dorëzojmë për ditë hiri të Perëndisë dhe t'jemi hapur ndaj vullnetit të tij. Intervistusi. Cili është reagimi juaj ndaj ngjarjes së fundit të tmerrshme afër kufirit jugor? Përgjigje. Bëra më njëherë deklaratën e mposhtme që u dërguam të gjitha mjeteve të informacionit. Marrim pjesë në dhimbjen e thellë që shkaktoi sulmi terrorist ndaj njerëzve të pafajshëm në peshkëpinë sipërme dhe u shprehim me gjithë shpirt ngushëllimet tona familjeve të viktimave. Ndërgjegja e Krishter është vendosmërisht kundër veprimeve terroriste dhe i dënon ato. Shpresojmë dhe lutemi që e vërteta të dalë sa më shpejt dhe plotësisht në dritë, të zbulohen fajtorët, të ngarkohen përgjegjësit siç imponon e drejta, por edhe të intensifikohen përpjekjet për stabilizimin e paqes në rajonin ton. Pyetje. Çfarë mendoni për opinionin e shprehur se kisha ortodokse në Shqipëri është një vegël e politikës greke në këtë vend të vogël? Përgjigje. Sa më pak i beson dikush autonomisë dhe më vetësisë së përjetimit vetar dhe në përgjithësi fes, aq më lehtë ai kërkon që çdo gjë ta shpjegojë me dyshimet dhe interpretimet politike. Kisha ortodokse autokefale e Shqipërisë ishte krejt e shkatruar nga politika e regjimit më parshëm dhe të gjithë ortodoksët dëshironin në rimëkëmbjen e saj si pas traditës ortodokse dhe parimeve ortodokse. Vetëm për këtë qëllim ndodhem këtu. Shumica dërmuese e shqiptarve ortodoks, madje edhe e jo ortodoksve, e din shumë mirë. Prandaj edhe shpifjet e herë pasershme kanë dështuar. Qartje që nuk do të dëshironin zhvillimin e kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë ose që rrojnë me ksenofobi të përhershme, nuk është as pak çudi që përpiqen të krijojnë dyshime. Në një kohë më të hershme, ata kanë ndërtuar bunker kundër armiqve imagjinar. Sot, disa për inerci përpiqen që të ngrejnë në mendjen e njerëzve të caktuar bunker mendor për ta shpëtuar gjoja kishën ortodokse autokefale të Shqipërisë nga një armik imagjinar. Realiteti historik edhe njëherë akoma do t'i përgënjeshtroj këto sajesa paranojake. Gazeta. A e ndjeni se në Ballkan ndodh një përzierje feje dhe politike? Përse? Përgjigje. E jo vetëm në Ballkan. Gjithmonë ka politikanë të cilët përpiqen që gjithçka të fuqishme ta përdorin për synimet e tyre, madje edhe fen, e cila padyshim ka një forcë të veçantë. Kjo paraqitet sot intensivisht tek ai brez që është rritur në ndikimin e propagandës ateiste, që si rregull e shikon të fen vetëm si dimension politiko-shoqëror-ekonomik. Sa më pak i beson thelbit të fesë, aq më lehtë do të doj që ta shfrytëzoj atë për qëllime të tjera. Në të kundërtën, përjetimi me ndërgjegje i thelbit më të thellë të fesë, siç del në jetën e shumë personaliteteve të shquar të gjitha feve, ndikon pozitivisht në jetën e njerëzve për një shoqëri drejtësie dhe paqeje. Jeta e pastër fetare, në vend që të ndikohet nga politika, ndikon mbi politikën në këtë drejtim. Çdo krim në emër të fesë është krim kundër vetë fesë. Personalisht besoj se e vetmja mundësi që rajoni ynë të jetojë në paqe është me iniciativë të vetë komuniteteve fetare të pranohet në thelb gjendja komplekse ekzistuese, të shmanget implikimi i fesë në acarimet nacionaliste, të ekzistojë respektimi sinqert i lirisë ndërgjegjes të çdo personi dhe në përgjithësi i gjithë të drejtave të njeriut të çdo komuniteti në çdo vend.
dëgjuat, realiteti do të përgënjeshtroj edhe njëherë sajesat paranojake. Intervist dhe në gazetës Dita Informacion, Tiran, botuar edhe në gazetën Gjallja, maj 1994. Marë nga libri Në Shqipëri, Kryq dhe Ngjallje, me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë Athinës. Pjesa e 9.